Një çift i ri u nda nga lufta, ai në front, ajo në shtëpi. Çdo natë, ajo dilte në oborr dhe fliste me hënën. "Kur të shohësh atë, thuaj se unë jam mirë." Në një letër që ai la pas, shkruante: "Çdo herë që dilja natën, e dija që po më shihje. Hëna ishte urë mes nesh." Tani, ajo del ende çdo natë dhe pëshpërit: "Ende e ndjej urën tonë të ndezur." Tani është plakur. Flokët i janë zbardhur si drita e hënës vetë. Por sytë i ka po ata, që presin diçka në horizont. Fëmijët e fshatit shpesh e shohin tek rri ulur në karrigen e saj prej druri, duke shikuar qiellin për orë të tëra. Kur e pyesin pse s'hyn brenda, ajo thotë: "Sepse shtëpia ime është aty lart, në dritë." Çdo muaj, kur hëna mbushet plot, ajo ndez një qiri në oborr. E vendos në tokë, afër një fotografie të vjetër që ka mbetur e zverdhur. Në të, një djalë me uniformë buzëqesh me sytë që flasin më shumë se fjalët. Ajo i flet si dikur: "E sheh, ende të pres. Edhe pse koha s'u ndal për mua, as për ty." Fqinjët thonë se, në net me hënë të plotë, oborri i saj ndriçon më shumë se çdo vend tjetër në fshat. Sikur drita që bie mbi të të mos ishte vetëm dritë, por një përqafim nga qielli. Dhe në heshtjen e natës, midis erës dhe ndritjes së zbehtë, dëgjohet një zë i butë që pëshpërit: "Mos më prit më, se jam këtu. Jam dritë, jam hënë, jam frymë pranë teje." Ajo qesh lehtë dhe thotë: "E dija s'më ke lënë kurrë vetëm." Dhe kështu, në çdo natë të bardhë, dy zemra që ndan lufta, bashkohen përsëri në urën e hënës. Aty ku dashuria s'ka nevojë për fjalë, as për tokë, veç për dritë që s'shuhet kurrë.